Në vitin 2016, Shqipëria shkonte për herë të parë në Europian, duke realizuar ëndrrën e shumë tifozëve, por krijimi i asaj Shqipërie që shkroi historinë kishte nisur kohë më parë. Federata po afronte lojtarë të cilët luanin në Europë, dhe megjithse bëhej fjalë për një Shqipëri modeste, ndër të parat që pranuan menjëherë të luanin për Kushezin ishte mesfushori Migjen Basha. Pranimi i Bashës për të luajtur për Shqipërinë ishte një vendim që ndryshoi edhe historinë e kombëtares, sepse pas tij ishin edhe shumë të tjerë që vendosën të luanin. E pikërisht me Migjen Basha ka folur për Panorama Sport ku është ndalur te kombëtarja, shanset e botrorit apo edhe ndeshja me Serbinë. Shumë kohë larg kombëtares, me çfarë po merret Migjeni tani? Kam filluar vitin e 4 që punoj te klubi Luzan Sport, që 2 vite kam një pozitë doppio asistent me skuadrën e parë dhe po ashtu me U21 që është skuadra e dytë. Është shumë interesante sepse mëson në të dy anët si punojnë stafet. Jeni nga ato futbollistë që patët shansin të luanin në Europian, çfarë sheh ndryshe nga ekipi i Euro 2016 dhe Euro 2024? Nuk më pëlqen të krahasoj ekipin e 2016-s, sepse besoj që ekipi sot ka më shumë kualitet, sepse atëherë skuadra e 2016-s mund ta kujtoj që kishim shumë zemër. Dy shembuj shumë të mirë kanë qenë Andi Lila dhe Amira Brashi. Për mënyrën si luftonin, besoj që kemi pas edhe personalitete të mëdha si Lorik Cana, Mërgim Mavraj e Trit Berisha, Ancia Golli e të tjerë. Kjo ka bërë që të kemi rezultate të mira dhe të kualifikohemi në Europian. Jeni ndër të parat futbollistë që i thatë jo Zvicrës për Shqipërinë. Çfarë ju shtynte ta bëni diçka të tillë? Jam në një gjenerat që jam rritur me flamurin Kuqezi dhe kur isha i vogël, gjithmonë e kemi parë kombëtaren. Indiri Xhaxhai im që është vrarë në luftën e Kosovës ishte drejtori i shkollës aty në fshat dhe për çdo festë i ngrinte flamurin Kuqezi te shkolla dhe po ashtu në shtëpi, por menjëherë vinte policia serbe dhe e merrte në stacion të policisë ku rrihnin. Familjarët janë ata që na kanë bërë të jemi shumë të afërt me ngjyrat Kuqezi. Çfarë do të thotë të luash për Shqipërinë? Ishte krenari e madhe kur vishja fanellën Kuqezi ishte një emocion i veçantë, sepse e dija që po luftoja për një popull që ka pasur shumë vështirësi. Kemi parë kohët e fundit lojtarë që kanë ikur nga Shqipëria për Zvicrën, por edhe që refuzojnë të afrohen te Shqipëria. Si e komentoni? Është e vështirë t'i komentojmë sepse nuk i dim rrethanat e sakta, por një gjë që dëgjoj është se në shumë raste se zgjedhja e një kombëtare më të famshme mund të bëjë karrierë më të mirë. Mund t'i jap disa raste si Loriku që bëri super karrierë duke qenë gjithmonë pjesë e kombëtares. Mavraj erdhi që ishte në Bundesligë, unë erdha kur isha në Serie A me Torinon, dhe këto janë vetëm disa shembuj që mund të jap. Çfarë duhet bërë ndryshe në këtë aspekt? Nuk e di se çfarë të them të drejtën sepse shumica e lojtarëve rriten me pikpamje ndryshe dhe ka shumë interesa mbrapa një karrierë të një lojtari të ri, por në fund është më e rëndësishme që nëse i dojnë ngjyrat Kuqezi, vjen dhe nuk duhet të ketë shumë llafe. Si një ish i kombëtares dhe një lojtar që refuzoi Zvicrën e artë të viteve të fundit, çfarë mesazhi ke për lojtarët? Siç e thash edhe te pyetja më parshme, nëse i dojnë ngjyrat Kuqezi, vjen me kënaqësi dhe me dëshirë për ta veshur fanellën, e jo për interesa personale. Duke parë rezultatet e fundit të kombëtares, sa shanse mendon se ka Shqipëria për kualifikim në botror? Shanse kemi, besoj se Anglia është i vështirë si kundërshtar, por duke qenë se ndeshja ndaj tyre do të jetë e fundit dhe për më tepër në shtëpi, them se mund të kemi surprizë. Ndeshja kundër Serbisë do të jetë e rëndësishme dhe aty nuk duan gabime për të mos i humbur shanset.